e aksidentoi dhe i këput këmbën, kush është djali i drejtorit të policisë që po drejtonte automjetin luksoz. Pas ditën e sotme një aksident i rënd është regjistruar në rrugën Xhan Fizekeko në Tiranë, ku një makinë Benz përplasi një këmbësore. Mësohet se drejtimin e mjetit luksoz e kishte Jehon Breçani, 19 vjeç. Ky fundit është djali i Erzem Breçanit, ish drejtori të policisë së shtetit. 30 vjeçari është përplasur nga Benzi ndërsa ishte duke ecur në trotuar ku ka humbur njërën këmbë. Ajo ndodhet në gjendje të rëndë në spitalin e traumës, ku i është nënshtruar një operacioni.